Familja e Berishës për mban peng drejtsin, ata e gjithë gjithë dynjaja. Kjo nuk do ndonjë lloj se pjesa më e madhe e gjykatëve kanë ardhur ose nga shkolla e plepave, ose nga magjistratura kohët e fundit, ose të emëruar një 10% nga juristët e shquar. Dhe të gjitha emërimet KLD-të e famshme. Dakor, pa ta gjyqtar dhe prokuror edhe janë ndryshuar fatos, sepse janë nështruar dhe procesit të vetingut, një pjesë e tyre nuk janë më. Nuk janë më, po edhe këta që janë të trembur. Spaku nuk është shkruar sot, nuk është shkruar para një muaj, ka mbaroi një mandat kreu i Spakut, apo jo? Po. Pra, 3 vjet e më tepër. Çfarë u bë për 3 vjet? U bë vetëm që ish kreu i Spakut, pas ka doli në përmedia aty Juve nga Tirana e publikuat që kreu i Spakut pas ka një vilë ngjitur me Ilir Meta dhe me Sali Berishën Lal. Ja, pas ka bërë drejtësine. Ç'a duhet të zgjidhim më në këtë? Nuk kam asnjë lloj besimi më tek drejtësia shqiptare. E kam deklaruar gjithmonë që nuk do kërkoj asnjëherë dëmshpërblim nga shteti shqiptar për atë që më ka ndodhur mua. Nuk e dua të lloj dëmshpërblimi. Gjaku im ka vlerë tjetër. Un ka dhënë gjak, nuk mund ta shes dhe nuk mund ta blej. Nuk pranoj. Kam mënyra të tjera për të zgjidhur punën dhe kaq. Domethënë nuk kam asnjë lloj besimi në këtë lloj drejtësie. Çfarë besimi duhet kem kur jam po të njëjtët njerëz, të njëjtë njerëz që i kanë shërbyer klanit Berisha, të njëjtë njerëz sot do bëjnë drejtësi kundër Berishës. Në Gërdet kam pas rastin, kam qenë, domethënë do të them që kam qenë një nga gazetarët i cili kam qenë gjatë gjithë hetimit të Gërdecit në terren, kam qenë në terren bashkë me grupin e hetimit. Merrni shikoni në dosjen e Gërdecit, keni rreth 4000 foto dhe të paktën mbi 780 foto keni dhe foton time aty brenda, keni fiturën time në për foto. E keni brenda në dosjen e Gërdecit, dosjen e prokurorisë. E kam ndjekur hap pas hapi të gjitha të momentin e Gërdecit. E kam ndjekur, e kam par të gjithë masakrën që shkaktoi i biri Berishës me Mediun. Nga 2008 a sot në 2022 janë 14 vjet afërsisht, po mbushen, në 15 mars mbushen 14 vjet. Nga gjithë kjo histori, pa. Dhe akoma flasim do marrin përgjegjësi penale me Diun apo nuk do marrin përgjegjësi penale me Diun. Po me Diu, Xheni Saliut e ca të tjerë që ishin aty, Kunati Deliorgjit e ca të tjerë e shkaktuan atë masakër, e bën gjithë atë tragjedi, 26 të vdekur, edhe ja ku jemi sot. Diskutojmë akoma di marrim apo nuk do i marrim të pandehur.